Frenimi i rënjës së regjistrimeve ishte objektivi më emergjent gjatë këtij viti për rektorin e Universitetit të Shkodrës Tonin Gjuraj, objektiv që sipas tij është ruajtur. Programi i fizikës në Universitetin e Shkodrës nuk ka asnjë student të regjistruar në vitin e parë, duke bërë që kjo degë të mos jetë aktive në këtë vit akademik. Ne kemi përfunduar ciklin e parë, pra për vitet e para, me datën 24 tetor, që ka qenë një raund i tretë i lirë, me 998 student. Pra kemi një student më shumë se sa viti kaluar. Pra ky student ka simbolikin e vet, por i përgjigjet si thosh atij premtimi që ne kemi dhënë dhe kemi ndarë së bashku, pra që të stopojmë rënien. Nga viti kaluar kemi patur 641 student, ndërsa me datën 27 tetor, pra kur u mbyll afati i regjistrimit për ciklin e dytë, ne kemi 680 student. Vetëm një program do jetë jo aktiv, programi i fizikës, ndërsa të gjitha programet e tjera ka një numër të mirë studentësh. Rektori Tonin Gjuraj tha se universiteti do të ketë një reformë të thellë dhe ristrukturim të disa fakulteteve, si ai gjuhëve të huaja me shkenca sociale apo fizik-matematik. Reforma nuk parashikon mbylljen e programeve të studimit. Programet e studimit në tërësi, fakti që ne i kemi aktive do të thotë që në tërësi kanë qenë të suksesshme dhe nuk është se cënohet as standardi ligjor sa i takon përbërjeve të njësive bazë ose njësive kryesore. Këtë vit akademik rreth 1000 studentë u regjistruar në vitet e para në nivel bachelor, si dhe 680 të tjerë në nivelet master.